Vendosni një thelb hudhër nën jastëk dhe do befasoheni me rezultatet. Hudhra përdoret në të gjithë botën, por e dini se përveç se mund ta përdorni në kuzhinë, mund ta përdorni dhe të jetë e dobishme për dhomën e gjumit. Në këtë video do ju sjellim një sekret të hudhrave për ju që me siguri nuk e keni ditur akoma dhe ka më shumë. Ka efekte qetësuese. Do të flini, bini në gjumë të thellë me një thelpi hudhër nën jastëk. Ne e kuptojmë se kjo duket e çuditshme, por substancat squfurit që ka hudhra, të kombinuara me aromën e saj kanë efekte qetësuese. Era e hudhrës ju vjen nga jastëku dhe ju ndihmon të bini gjumë më lehtë. Për më tepër, cilësia e gjumit tuaj do të përmirësohet. Hudhra është gjithashtu e shkëlqyer për të gjitha gjërat e tjera. Nëse vuani nga problemet e stomakut, siç është aciditeti i stomakut, hudhra ju vjen në ndihmë. Për të përmirësuar sado pak shëndetin tuaj, atëherë hudhra mund të konsumohet e tretur në një gotë me ujë dhe kështu shija e saj do të jetë edhe më e shijshme.